barba única, barba cu fundet noi? Dar këtu barba, dhe e tani ajde ta. I ndryshon gjyra? Po. Okej. Okej. Çfarë do të hapë tani? Hap dot. Jo, të hapë tre se kërshon. Frice të më pa kërshon. Më në në me pikjo me kapele. Me të flove top. Ok. E kërshon. Hajde, Sofia. Hajde, Sofia. Bravo, Sofia. Hajde, Sofia. Në zemër, jo, jo. Oh, oh. Lërë t'i shikoj dhe motra. Wow! Bravo! O, mi shumë me të fleko to! Ok, mos e ngita njëse do e fusim të uj. Ajde ta. Hapi dhe ato gjërat e tjera që ke aty. Ok. Po një apë! Po, mami. Duke hap do të Sofia? Ja se do të ndimojmë në. Po, e hapi motra. Si shë hapa? Për Suze? Po, mi të rëgo pak Suze të lukë? Për t'ja. Qa ka, Sofia, të? Është kostumi që do veshi. I hapet të gjitha? Po. Ta mbushim atë me ujë tani? Po. Okay. Nuk ja këtu ke vëllime. Mbaj aty pra dhe unë po të cilë ujë. Ok. Ti lërgojmë këto? Lërgojmë. 1, 2, 3. Opa. Shëndetje të mi, u ka marrë të barbi në hajdu. Hajde ta fusim një, këtës dorën, dorën. Mami, mbaj ashtë të gjitha. Bye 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 se po ikën gjyra ashtu bye. Wow, diçka po ndodh me atë barbi. Mami, ke pa kapakun? Ka bën me kapakun? Ai ti jam. Ke bën? Ma pa. Bravo. Jo, vetëm. Vetëm që desmos derë të dalim pak ashtu. Presim. Tata, Isabel. Ja, pra prit, presim pak. Presim disa minuta. Po, mami, po i del gjyra. Të push. Po. Hape tani, Isabel. Ka lindur. Ka lindur. E ndjerim një, dhe tre. Wow. Wow. Wow, doli Barbie! Fshije tani. Na e këthe një qik me ftyrë të shikojmë. I që dorën. Wow, sa interesant. Pri të shikojmë, a këthe pak mami të këtej? Sa interesant. Të pëlqenë, Sofia? Po. Po? Po apo jo? Po. Do t'ja veshësh këpucët ti? Veshë këpucë. I ve mirë Barbie? Po. E një e lekun? Ti vishi e lekun, Sofia ti vishi këpucët. Dashi pak? Fshie, mami, me facoletën që dash unë. Sepse më duket se nuk e ke fshirë shumë mirë. Esh, ma jetë të facoletën në ti. Oke. Ajde, është farë, ta një unë do t'i vesh kostumin. Oke. Edhe më një e pshishin! Veja syzet, mama? I ke brapqë. Jo, brapqë, brapqë, brapqë. Ashtu bravo, goca ime. Bravo! Kuk, kuk. Ja, vendosi ashtu. Ja, kështu. Kje? Tari këpucët. Shë?
Kapucat. Sa e vështirë që ishte? Po ja dole me sukses. Barbie, ja u që syzet mi. A ju pëlqeu Barbie? Pa. Ju pëlqeu shumë? Pa. Se mi bleve Pepën, pasaj do bërë me Pepën. Do merresh me Pepën. Edhe ty të pëlqeu Barbie? Jo? Me Pepën. Shë. Me Pepën. Ti ke marrë Pepën? Pepën? Po? Po. Po Pepa. Ishtu qaj Pepa? Ke nevoj për ndim, Isabel? Ja. Jo, e bën vetë? O, kam pak ndim. Ndimo pak. Ok, ndimo jun. Tani do na thoni përshëndetje në fundit, miru pafshim. Jo. S'kemi paru akoma. Sëzët, se i vim gjina sëzët. Shisha apëm! Pasaj do bërëm video me popat. Ok. Se ka blevi i popi. Ok. Ma të rëgota një Barbie në si e veshe? Wow! Se ajo... Prit? U të bëjë rëbë djeli! Ba një djeli! Po! Miru papshim, goca! Miru papshim! Dëshim ke video të tërë! Miru papshim! Shinë si është të përë! Isabel, ma bëjë pak me dorë! Sofia, paqi! Pashim! Ma bëjë me dorë, Sofia! Pashim, mama ti! Pashim, kalamaja! Pashim! Pachim.